Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mblodhi sot në një takim përfaqësuesi të shoqatës së energjisë së rinovueshme, ku nënvizoi edhe një herë fokusin tek shfrytëzimi i mëtejshëm i burimeve hidrike, pra ndërtimi i hidrocentraleve. Mbështetja për energjinë e rinovueshme, në veçanti për diversifikimin, por dhe për hidriken, që e thash është shtylla kurrizore dhe vazhdon të mbetet shtylla kurrizore, por diversifikimi do të jetë prioritet absolut, është prioritet kombëtar. Basha kërkoi nga prodhuesi që të jenë aleatët e tij për të çuar përpara sektorin e energjisë, për të ulur importin dhe rritur punësimin. Me një kërkesë të vetme ndajush, të jeni aleatë të mi, të qeverisë, qeverisë tashme dhe të shqiptarëve në atë mision, të rritjes punësimit, të rritjes konkurrueshmërisë, të diversifikimit eksportit shqiptar, eksportit të energjisë po kështu, pra të misionit të rimëkëmbjes ekonomike dhe nxjerrjes së Shqipërisë nga kjo krizë e thellë ku është futur. Kryedemokrati vuri përsëri theksin te liberalizimi i tregut të energjisë, ku nuk nguroi të korrigjonte edhe gabimin për bursën e energjisë, pasi nuk premtoi ngritje të saj, por akuzoi qeverinë se dështoi në këtë drejtim. Ne do ta reformojmë këtë sektor duke bërë liberalizimin e vërtetë të tregut, jo atë në letër që na tunte virtualisht edhe para dy ditësh kjo qeveri që dështoi me bursën. Nëpërmjet programit të tyre, kryetari i Partisë Demokratike tha se përfitojnë qytetarët dhe investitorët. Ne kemi humbur mundësi të jashtëzakonshme. Ju garantoj se në themel platformës tonë për energjinë qëndron një qasje kryekput ndryshe, ku ju do t'ju shohim si aleat. Pjesë e programit është edhe pagesa e energjisë me dy fasha, ku të gjitha familjet që konsumojnë deri në 300 kWh në muaj do të paguajnë më pak, ndërsa pjesa tjetër me çmim normal. Vendim ky i aplikuar deri në vitin 2013 e që u anullua nga qeveria Rama në vitin 2014 me argumentin se ishte abuziv.